Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të gjitha falënderimet, të gjitha lavdrimet I qofshin dhe I takojnë vetëm Allahu Gjalla Shanuhu. Salatët dhe selamat qofshin mbi Muhammedin a.s., mbi familjen e tij, shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e trasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj gjithësie. Gjematit nderuar vëllezër musliman, motra muslimane që po e ndiqni këtë video, sonte do të flasim për historinë e Sulejmanit a.s. Pas vdekjes së Davudit a.s., më njëherë në front erdhi djali I tij Sulejmani a.s. Allahu Gjalla Shanuhu në kapitullin An-Naml ajeti 16 thot: Sulejmani e trashëgoi Davudin. Ajo që trashëgoi Sulejmani a.s. nga babai I tij Davudi a.s. nuk është pasuria, por dijet dhe profecia. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith: ne bashkësia e profetëve nuk lëm trashëgimin, gjithçka e jona I jepet sadaka. Me të marrë pushtetin politik dhe fetar në dorë, Sulejmani a.s. Sulejmanit a.s. filluan të shfaqen mrekulli që nuk I kishte më përpara. Një nga këto mrekulli është se ai dinte gjuhën e shpesve. Thot Allahu Gjalla Shanuhu në Kur'an lidhur me këtë, ku I transmeton fjalët e Sulejmanit a.s. në kapitullin An-Naml ajeti 16, ku Sulejmani a.s. tha: o populli im, neve na është mësuar gjuha e shpendve dhe na është dhënë gjithçka. Kjo është vërtet dhunti e madhe. Askujt tjetër më parë dhe askujt tjetër pas tij nuk I janë nënshtruar gjindët. Të gjithë gjindët punonin dhe I ishin nënshtruar Sulejmanit a.s. Allahu Gjalla Shanuhu në kapitullin Sad ajeti 37 dhe 38 thot: gjithashtu I janë nënshtruar edhe djajt, ndërmjet të cilëve kishte ndërtues dhe zhytës në ujë, si dhe të tjerë të lidhur në pranga. Një mrekulli tjetër që Allahu Gjalla Shanuhu ia kishte dhënë është edhe kontrolli që ushtronte mbi erën. Thot Allahu Gjalla Shanuhu në Kur'an kapitullin Sad ajeti 36: pastaj ne ja nënshtruam atij erën që të frynte me urdhrin e tij ande nga donte ai. Nëse dëshironte Sulejmani të bjerë shi në një tokë të caktuar, urdhëronte erën e cila çonte rreth në atë vend dhe atje binte shi. Ai nuk kontrollonte vetëm erën që sillte shiun, por kontrollonte edhe erën që sillte stuhi. Allahu Gjalla Shanuhu në kapitullin Al-Anbiya ajeti 81 thot: Sulejmanit I dham erën e fortë që të fryej sipas urdhrit të tij drejt tokës, të cilën ne e kemi bekuar. Ne jemi të dijshëm për çdo gjë. Ai e përdorte erën për t'u transferuar me ushtrinë e tij atje ku ishte armiku me të cilën kishte me u ballafaqu. Kur dëshironte të nisej me ushtrinë në luftë, ai dhe ushtria e tij vendoseshin në një platformë të ndërtuar prej dërrasave apo prej drunjeve. Pastaj urdhëronte erën ta ngrej platformën dhe ta dërgojnë në vendin e destinuar. Distancën që ushtria e thjesht e përshkonte për një muaj, Sulejmani a.s. nëpërmjet kësaj forme e përshkonte për një paradite. Gjithashtu edhe kthimin e bënte për një pasdite. Këtë e thekson edhe Allahu Gjalla Xhelaluhu në Kur'ani Kerim, kapitullin Sebe, ajeti 11, Allahu Gjalla Shanuhu thot: Sulejmanit ne ja nënshtruam erën, me të cilën udhëtimet e një muaji ai I bënte brenda një paraditeje ose një pasditeje.
Nëse Davudit a.s. I ishte mundësuar për punimi pa lodhje dhe në mënyrë të lehtësuar I hekurit, Sulejmanit a.s. Allahu Gjellëshanuhu I kishte falur një burim nga I cili buronte bakër I shkrirë. Allahu Gjellëshanuhu në kaptinën 7 ajeti 12 thot: Ne I dham atij Sulejmanit një burim të rrjedhshëm bakri të shkrirë, duke pasur parasysh pushtetin dhe pasuritë e shumta. Zoti I lejoi të martohej me shumë gra. Kështu ai u martua siç thuhet me 1000 gra. Një natë ai u betua se do të flinte brenda një nate me 70 gratë e tij. Kjo përmendet në një hadith të saktë të Muhamedit a.s. të transmetuar nga Imam Bukhariu. Thot Muhamedi a.s. Sulejmani tha, sonte do të fle me 70 gra, ku secila do të më lind një djalë që do të luftoj në rrugën e Allahut. Por nuk tha në dasht Zoti, pra nuk tha insha Allah. Ai fjeti me to, por vetëm njëra prej tyre mbeti shtatzën dhe ajo lindi një gjysmë fëmijë, pa duar dhe pa këmbë. Betohem në atë që e ka shpirtin tim në duar, sikur të kishte thënë insha Allah në dasht Zoti, do I kishin lindur 70 djemë që do të luftonin në rrugën e Allahut Gjellëshanuhu. Allahu Gjellëshanuhu në kaptinën Saad, ajeti 34, e përshkruan këtë ngjarje dhe thot: Ne e vum në provë Sulejmanin dhe vendosëm në fronin e tij një trup, një fëmijë pa duar dhe pa këmbë, por ai ju drejtua Zotit. Sulejmani a.s. u pendua për harresën dhe më pas për çdo gjë thoshte insha Allah në dasht Zotit. Sulejmani a.s. gjykatës. Përveç privilegjeve që cekëm, Zoti e kishte nderuar Sulejmanin a.s. me gjykim të mpret. Këtë privilegj dhe dhunti Sulejmani a.s. e gëzonte që gjatë jetës së babait të tij, pra sa ishte gjallë edhe Davudi a.s. Për të vërtetuar këtë, Zoti ka përmendur në Kur'an një ndodhi, ku duket qartë gjykimi I mpret dhe I shëlluar I Sulejmanit a.s. edhe pse aso kohë ishte vetëm 12 vjeçar. Dy veta apo dy persona shkojnë te Davudi a.s. për të u ndarë një çështje. Ata ishin komshin dhe një natë delet e njerit kishin shpëtuar nga shtalla, kishin dalë nga shtalla, kishin hyrë në qifligun e komshit dhe ja kishin ngrënë të gjithë të mbjellurat. Allahu Gjellëshanuhu në kaptinën El Anbiya, ajeti 78 thot: Kujtoje edhe Davudin dhe Sulejmanin, kur gjykuan mbi të lashtat në të cilat kishin kullotër natën bagëtit e disa njerëzve. Ne ishim dëshmitar të gjykimit të tyre. Çfarë ndodhi në këtë gjykim? Kur e dëgjoi këtë ndodhi, Davudi a.s. gjykoi që delet që kishin dëmtuar të mbjellat të jepishin personit që I është shkaktuar dëmi. Kur dy burra dolën jashtë, u takuan me Sulejmanin a.s. I cili I pyeti mbi gjykimin e të atit dhe ata I treguan. Kur e dëgjoi këtë gjykim, ai u kërkoi të ndiqnin dhe që të tre hyrën brenda te Davudi a.s. Ai I u drejtua Davudit të atit me fjalët: A nuk kishe gjykim më të drejtë o pejgamber I Zotit? Sepse Sulejmani ende nuk ishte pejgamber, pra siç e cekëm më herët, ishte vetëm 12 vjeçar. Davudi a.s. e pyeti: E çfarë qenë ka më e drejtë? Sulejmani a.s. ju përgjigj: Ti ja japësh delet pronarit të qifligut që u dëmtua, kurse vetë qifligun t'ja japësh padronit të deleve. Ai duhet ta mbjellë dhe në kohën kur të mbjellat të rritën, aq sa ishin natën kur u dëmtuan, secili të marr pronën e tij. Thot Allahu I lartësuar mbi këtë gjykim: Ne e bëm Sulejmanin
ta kupton të drejt çështjen dhe që të dyve u dham mençuri e dituri. Ne I nënshtruam malet dhe shpendët që bashkë me Davudin të thunin laude për Allahun. Ishim ne që I bënim këto. Kaptina El Anbiya, ajeti 79. Gjykimi I Davudit a.s. nuk ishte I gabuar, por I Sulejmanit a.s. ishte më I qelluar. Sulejmani a.s. me Belkisën. Kjo është një ngjarje, mundemi me thonë perl, dhe një lloj kulminacioni I gjitha ngjarjeve të historisë së Sulejmanit a.s. Kjo ndodhi është një ndodhi e mbushur me shumë vlera. Ajo fillon me traditë të përditshme të Sulejmanit a.s. I cili para se të fillonte punën të kontrollonte të gjithë ushtarët dhe punonjësit e tij. Në Kur'an thuhet kështu: ai bëri kontrollin e shpendëve e tha: pse nuk e shoh Pubzën këtu, Hudhudin? A nuk është e pranishme ajo? Nëse nuk do të më sjell arsyetim bindës, do ta dënoj me dënim të rënd ose do ta therr. Kaptina An-Naml, ajeti 20 dhe 21. Me të ardhur Pubza, qëndroi pak si larg nga Sulejmani a.s. dhe menjëherë filloi dhe tha. Ja se si e përshkruan Allahu xhaleshanuhu këtë ngjarje në Kur'an Kerim. Nuk vonoi shumë e ajo erdhi dhe tha: ka marrë vesh diçka që ti nuk e ke ditur dhe të kam sjell lajme të vërteta prej qytetit të Shebës. Duket qartë se Pubza fliste pa droje dhe pa frikë, edhe pse fliste para mbretit më të fuqishëm që ka ekzistuar dhe do të ekzistojë ndonjëherë mbi faqen e tokës. Kam parë një grua, Belkisën, që sundonte popullin e atij qyteti që ishte Jemeni. Ajo zotëronte çdo gjë dhe kishte një front madhështor. Kam parë se ajo dhe populli I saj adhuronin diellin e jo Allahun. Djalli u aparaqiste të bukura sjelljet e tyre, duke I larguar nga rruga e drejtë, prandaj nuk ishin të udhëzuar. Ata nuk I përuleshin në sejdë Allahut, I cili nxjerr gjithçka që është e fshehur në qiell dhe në tokë, dhe di çfarë fshini ju dhe çfarë tregoni hautazi. Allahu është një. S'ka Zot të vërtet përveç Tij, Zotit të Arshit të Madh. An-Naml, nga ajeti 22 deri tek ajeti I 26. Sulejmani a.s. I tha Pubzës: shko me këtë letër timën e çoja atyre, pastaj largohu pak nga ata dhe shiko cila do të jetë përgjigjja e tyre. An-Naml, ajeti 28. Pubza u nis menjëherë për në Yemen. Hyri në pallatin e Belkisës, I hodhi letrën e Sulejmanit a.s. pranë dhe qëndroi në balkon për të parë, për të vëzhguar, për të dëgjuar se çfarë do të ndodhte. Pasi e gjeti letrën Belkisja, e lexoi dhe menjëherë mblodhi parinë e vendit dhe këshilltarët. Mbretëresha e Shebës tha: o paria ime, mua më ka ardhur një letër fisnike. Ajo është nga Sulejmani dhe është me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Mos u madhështoni para meje dhe ejani të përulur si besimtar. Populli dhe paria së bashku me Belkisën ishin njerëz të fuqishëm dhe të zgjuar. I tillë ishte edhe mbretëresha e tyre, gjë e cila duket nga fjalët e saj. Ishte pikërisht kjo zgjuarsi dhe mençuri që ja kishte mundsuar ta mbaj fronin dhe pushtetin. Ajo tha: një mend kur mbretërit pushtojnë ndonjë vendbanim, e rrënojnë atë dhe e poshtërojnë parinë e tij. Kështu veprojnë ata,
Tani do t'u dërgoj atyre një dhuratë dhe do të shoh me se do të kthehen të dërguarit. Duke i dërguar Sulejmanit a.s. një dhuratë të shtrenjtë, ajo e vinte atë në provë se sa është i dhënë Sulejmani pas pasurisë së kësaj bote, dhe në të njëjtën kohë delegacioni të cilin e dërgonte te Sulejmani a.s. në Palestinë kishin për qëllim që të mbledhin informacione rreth fuqisë së ushtrisë së Sulejmanit a.s. Delegacioni u kthye sërish në Sheb, ku u takuan me mbretëreshën e tyre, të cilës i thanë: nuk i vlen të i rezistojmë një mbretit të tillë. Menjëherë Belkisa i dërgoi një mesazh Sulejmanit a.s. në të cilin i pranonte bindjet, pra mesazh nëpërmjet të cilit bindej Belkizja. Disa dietarë të tjerë mendojnë se ka prej dietarëve të cilët mendojnë se premtuesi për ta sjellë fronin e Belkizës sa qele mshël syt e që ishte i pajisur me dije nga libri, ishte Xhibrili, vetë Xhibrili a.s. Kur Sulejmani e pa të vendosur para tij, tha: kjo është nga dhuntit e Zotit tim, për të më provuar a jam mirënjohës apo mohues. Kush falenderon e bën për të mirën e vet, kush mohon, ta di se Zoti im është i vetëmjaftueshëm dhe dhurues. Sa ngriti dhe uli shikimin Sulejmani a.s. froni i Belkizës gjendej para syve të tij. Sulejmani a.s. e kuptoi se ky ishte një test për të parë nëse do të ishte mirënjohës për të mirat që i kishte dhënë Zoti xhalla xhelaluhu. Edhe pse ju nënshtrua Sulejmanit a.s., Belkiza nuk e pranoi fen e tij fillimisht, por vazhdoi në besimin e saj. Këtë e përmend Zoti i lartësuar në Kur'an, ku thotë: atë Belkizën e kishte penguar nga Islami ajo që adhuronte në vend të Allahut, sepse ajo ishte nga një popull mohues. An-Naml ajeti 43. Duke dashur që të i tregojë mbi fuqinë dhe pushtetin e tij, Sulejmani a.s. vendos që ta dërgon për ta vizituar njërin nga pallatet e tij. Pallati që do të vizitonin nuk ishte ndërtuar nga njerëzit dhe linte pa gojë çdo që e vizitonte. Thot Allahu xhalla shanuhu. Asaj i than të hynte në pallat. Kur e pa atë, ajo kujtoi se ishte ujë i thellë dhe përveli fustanin te këmbët. Sulejmani i tha: ky pallat është i ndërtuar nga xhamat. Ajo tha: o Zoti im, me të vërtet unë e paskam dëmtuar veten dhe tani bashk me Sulejmanin i dorëzohem Allahut, Zotit të botëve. Kaptina e Naml, ajeti 44. Vetëm atëherë ajo e kuptoi se Sulejmani a.s. nuk ishte ndonjë mbret do si do, por ishte një mbret me fuqi që i kishte dhuruar Allahu dhe ishte me të vërtet një pejgamber që e kishte dërguar Allahu xhalla shanuhu. Belkiza e pranoi fen dhe besimin e Sulejmanit dhe në disa transmetime thuhet se edhe është martuar me te. Një ndër veprat më të mëdha të Sulejmanit a.s. është se e rindërtoi Xhamin Aksa. E kemi përmend se Xhamin Aksa e kishte ndërtuar profeti Jakub a.s. Në një hadith, Muhamedi a.s. u pyet se cila ishte xhamia e parë e ndërtuar në tokë. Muhamedi a.s. u përgjigj: është Qabja, të cilën e ndërtoi Ibrahimi. Pyetsi shtoi: po pas Qabës? Muhamedi a.s. u përgjigj: xhamia Aksa. Pyetsi e pyeti prap: sa vite kishte mes tyre? Pejgamberi sa u përgjigj: 40 vite. Gjatë ekzodit të qifutëve nga Buhtë Nasar,
Ky i fundit e rënoi Xhamin Aksa, kur Sulejmani a.s. mori në dorë pushtetin e rindërtoi Xhamin El Aksa. Vetë xhamis ai ndërtoi dhe tempullin që njihet si tempulli i Sulejmanit. Hebrejt ishin shumë të lidhur pas këtij tempulli, gjë të cilën e tregon edhe fakti i sotshëm për gërmimet arkeologjike të shumta që bëhen në atë rrethim. Mbi vlerën e xhamis El Aksa ekzistojnë shumë hadithe të Muhamedit a.s. Thot Muhamedi a.s. Një namaz në Qabe është i barazvlefshëm me 100.000 namaze në çdo xhami jashtë Qabës. Një namaz në xhamin time, xhamin e Muhamedit a.s. në Medinë, është i barazvlefshëm me 1.000 namaze në xhami tjera. Një namaz në xhamin El Aksa është i barazvlefshëm me 500 namaze. Transmeton Abdullah ibn al-Amr ibn al-Asi se i dërguari i Allahut a.s. ka thënë: Pasi Sulejmani a.s. ndërtoi xhamin El Aksa, i kërkoi Allahun xhelleshanuhu 3 përparësi apo 3 privilegje. Por Zoti i lartësuar i dha vetëm 2 dhe ne shpresojmë që të tretën Zoti ta ketë rezervuar për ne. Sulejmani i kërkoi Allahun xhelleshanuhu aftësi të gjykoj me drejtësi, ashtu siç gjykon vetë Zoti, dhe ai ja dha. Sulejmani a.s. i kërkoi pushtet që nuk e ka gëzuar dhe nuk do ta gëzoj askush tjetër posti dhe Zoti ja dha. Sulejmani a.s. i kërkoi që çdo person që niset nga shtëpia e vetëm, nga shtëpia e tij vetëm për të falur në xhamin El Aksa, t'i fshihen gjunohat sikur ditën kur e ka lindur nëna. Dhe pejgamberi sa më thot, unë e lut Zotin që këtë privilegj ta ketë rezervuar për ne. Vdekja e Sulejmanit a.s. Në kohën e Sulejmanit a.s. njerëzit ishin sprovuar me fuqinë dhe potencialin e gjindëve. Me mënyrën si vdi Sulejmani a.s. Zoti u tregoi se gjindët nuk kishin asgjë në dorë dhe nuk e dinin të fshetën gajbin siç besonin shumë njerëz në atë kohë. Si e argumentoi në mënyrë praktike Allahu xhaleshanuhu një gjë të tillë? Një ditë Sulejmani a.s. i kishte nënshtruar dhe vënë në shërbimin e tij gjindet si asnjëherë tjetër. Ata punonin në kontrollin e rreth të Sulejmanit a.s. dhe i friksoheshin si askujt tjetër. Ai kishte në dorë të i ndëshkojë rreth. Në këtë kohë Sulejmani a.s. kishte mbushur 52 vjet. Të gjithë gjindet punonin të nënshtruar për llogaritë të Sulejmanit a.s. Puna që po e krynin ishte e rëndë dhe zgjati për disa ditë. Teksa i vëzhgonte gjatë punës, Sulejmani a.s. e mori shkopin e tij dhe i vendosi 2 duart mbi shkop dhe mbi 2 duar u mbështet edhe vetë. Dhe Allahu xhaleshanuhu ja mori shpirtin. Mirë, po sytë Sulejmani i kishte të hapur. Pas disa ditësh, princi i kurorës i cili ishte, e vizitoi Sulejmanin a.s. dhe e vëren që Sulejmani a.s. ka vdekur. Mirë, po ai nuk i tregon askujt. Dhe ko pas kohë shkonte tek Sulejmani, i përshpëriste diçka në vesh për të mos e kuptuar se ai ka vdekur. Mirë, po pasi u bën një vit, një kremb i cili e kishte e kishte prish shkopin e Sulejmanit, atëherë kur e kishte të dëmtu aq shumë, u thye shkopi dhe Sulejmani ra dhe me këtë rast e kuptuan se Sulejmani kishte vdekur kohë më parë. Allahu xhaleshanuhu në Kur'an i Kerim thot, kapitulli 7 ajeti 14, kur ne ja caktuam atij vdekjen, atyre nuk u dha shenjë askush për vdekjen e tij.
pos krimbit të drurit, dhe kur u rrëzua Sulejmani, u bë e qartë se si kur ta dinin gjindët të padukshmën, nuk do të vijonin në dënimin e poshtëruar. Sa i përket përfitimeve apo mësimeve që dalin nga historia e Sulejmanit a.s. Me emrin e Allahut do ta kemi një përmbledhje të mësimeve nga historia e Davudit dhe nga historia e Sulejmanit a.s. në një ligjërat të veçantë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.